Ban mend për shkakun në një artist që ka hypur kur ti ke qenë në tur? Parashiv i Simaku gjithmonë vinte me mua. Karavaj Tiranë. Po si ishte pra ato, kur i shikoje? Jam kurioz. Shumë e bukur, na pëlqente. I merrshim gabinë se kemi pas vagona këtu me gabinë. Ishin realisht ishin këtu, ndjeshin si VIP-a kur vinin apo? Ishte me gjithë, jo, i merrshim gabinë. Nga që ishin njerëz veçantë, kemi pas gabina dhoma dhe i merrshim. Dhe ato kishin qejf, trishin si larg njerëzve. Dhe ishin njerëz mirë shumë ata. Të dy. Po parashivia ka qenë e bukur? Shumë e bukur. Ti ke patur? Nuk donte njerëj ajo afër. E merrja unë gabina, aman Malinda thoshte mos. Do të thonë mos të vi njerëj afër. E bukur, shumë e mirë ishte e dashur. Rrinte veçmas. Veç. Shi donte që ti ishte veçmas nga të tjerë. Zbristën të jam. Sa të tjerë s'ka pas. Vishej bukur? Kë ke patur ti qef? Kë kishe ti qef? Parashivin kam pas. Parashivin? Dhe këta mira kohën që në gjithë qoqë. Në përqesh, ishë njërës peshë. Po kur flet për shumë me mikeshat e tua ose me familjarët, të thonë ata për shumë dhe njëherë nuk je lodhur duke punuar gjithmonë stacion treni, gjithmonë je me orare fikse. Absolutisht. E kam dashuru punën që kështu më pëlqen punën. Si është rruga më e bukur që përshkron treni? Me që ke gjithë. Hekurudha, pra rruga hekurudhore. Më e bukur rruga është Pogadeci, do me thonë që është udhëtimi bukur që shef shumë gjëra. Ti ke parë Majlinë, ke udhëtuar i bie gjithë Shqipërinë me tren? Shqipërinë, Shkodër, Vlorë, Pogadec, ka pas trena shumë atë. Sa ka pas... Pa filmat. Sa ka pas kushtuar një bilet treni? A shu vazhdonë. Vazhdonë akoma po ajo bilet, 1450 Elbasan Durrës. Edhe më përpara, kohën e komunizmit ka qenë më e lirë. Ka qenë 80 lekë. Po, 80 lekë në tren. Po situatat vështira në tren, ka patur? Po, tashi, ka pat. Po dhe të vështira edhe të mira. Ndo një situatë, për shëmbull, që mund të mbashmë? Kur treni merë, kur treni tashi që s'ka, do me thënë, kalisrat janë të pajlishme, merë makina për para, ka pas shumë situatat vështira, kemi patë.